Qëllimi është që Kosova të promovohet si vend paqësor dhe të ndërtohet një platformë me cilën kishte më ndihmu qytetarëve kudo idetë tyre, vullnetin e tyre ta promovojnë. Ne do ju bëjmë ftesë, ky i gjithë projekti u nis vullnetarisht dhe i ftojmë të gjithë këngëtarët, artistë të cilët vullnetarisht mundën me kontribu, me na u ofru që me 25-tin ta marrim kuvendin. Një përshëndetje i bëjmë spektrit politik. Ne jemi në përkrahje të presidentit të Kosovës për bashkimin e trojeve Medvegje dhe Bujanovc dhe ftojmë presidentin e Kosovës të jetë pjesë e këtij manifestimi. Realisht të gjithë fokusin ne kemi të bëjmë thirrje lidhur me lëvizjen e lirë dhe të drejtën e punës. Dy të drejta shumë substanciale për qytetarët e këtij vendi, pastaj të drejtën e të ardhurave bazë për ekzistencë për çdo qytetar, si dhe për barazinë gjinore 50% me 50% në çdo institucion vendmarrës të vendit tonë. Aktivitetet e kësaj platforme apo të këtij projekti do të fillojnë duke filluar nga data 25/10/2018 deri me datën 28/10/2018, që do të kemi një finalizim të këtij kësaj faze të këtij projekti në Pallatin e Rinisë në Prishtinë. Ora, kjo është për unë knasi që i ndigjova që më thert për këtë punë. Është unë jam një sportist i shekullit, si sportist 35 mars në Olimpiadë, i vetëmi që jem konë në të konë, ku që tash edhe dulë më linda, që ajo e di që jem një emën, për që ta i erda, unë apet për thonë, ju lësë si azes, si sportisë, si shekullet, që të boni diska që kanë bo edhe këta këtë kuvend, që të ndimojnë, që shkojnë për para. Përveç kësoj, desha të informoj edhe shoqatat e tjera dhe shoqërit e tjera civile që në Kosovë numërohen dikon rreth 400 ojë që organizata jo qeveritare, që janë aktive, iftojmë që këta t'jenë pjesë e aktiviteteve tona pra të projektit Dialogu Bashkëkohor i Shekullit 21. Duat i ceku disa aktivitete që kemi para po, pra e ceku edhe Zotin Moqulli, se me 25/10 dhe ta kemi kuvendin, kurse manifestimet ose performancat për paqe do të jenë nga data 28/10/2018, pra 26/10, në falni, është e premte dhe mandej të shtunën dhe të dielën duke filluar nga ora 12 deri në ora 13 në sheshin Skënderbej.